Gjashtë dhe shtatë vjetë. Gjashtë dhe shtatë vjetë. Në përduarët e ti kanë kaluar miliona letra. Ka qenë lajmë si sirarisheve të bukura, lajmeve të trishta, apo kobeve që kur nuk kanë munguar edhe në këto anë. Në kokë ka si të skanuar çdo metër, çdo adrese hyrje të zonës të ti. Plot 67 vite të jetës të ti, Shekote Mohaxhaj, ka shërbyer me ndershmëri e përkushtim si postier. Sot ajo është 83 vjeç, dhe në sytë e zërin e ti, vërehet ende entuziazmi, kur i kujton vitet e gjata në profesionin që ai aq shumë adhuron. Sheko është postieri legjendar i Koplikut në Malsinë e Madhe. Sa vjeç ke qenë kur e ke nisur në fillim? Unë 15 vjeç. 15 vjeç? Ke bërë ndonjëherë ndonjë punë tjetër në gjithë jetën tënde? Ja. Asnjëherë? Ja, po që në transporti më... Si më thonë orarit atje? Qa orari kishit? Det. Dhe sa orë në ditë punoje, kur e mbyllje turnin, kur vije në shtëpi? Tua jenë në 2, 3, në 4, po si më punët, po se shosha në qatë, me shumë në qatë tjerë, po shatë jo alertë. Vije në këmbë? Po. Sa kilometra mund të bëje në një ditë? Una? Una mëna 20-30. 20-30 km në këmë? Po, në këmë, në rëpisht, doqë, qabratë, e të poshtëm, vajushë, lopshë, i të mbohë të në. Të ka ndodur ndo një herë që të humë të ndo një letër, mos të qojë për ose? Jo, se pa humë asë herë mua. Kur? Ja, asë të rëmbët, ja. Jo, heqë. Me humë, të humë, se me pa humë, janë shërpua. E të përpushin, e të përpushin atje shpi faqiro. Cili fshat shkruante më shumë kartolina? Kartolina? Po. Ma shumë po më da të busht ujt. Ku? Busht ujt. Busht ujt për në ti. Shkruin shumë letra ata? I shkruin më shumë. I shkruanin atë, i qonin më shumë. Po, i qonin më shumë. Qa shkruin, i postojn e i qonin atje. Qa vetë, 15. Thas, i të mush vetë. Sot a i shion për qafimet e nipërve që i mbushin shtëpinë e zemrën plot, por nga profesioni vonë ka heshur dorë, edhe pse ka dalë në pension që në moshën 65 vjeçare, Sheko ka punuar për gati 15 vite në mënyrë vullnetare, pasi kjo punë atë e ka mbajtur gjallë në formë. Vetëm 3 vitet e fundit, Sheko është tërheshur pasi edhe mosha nuk e lejon të ecë për shumë gjatë. Po tani të ka marrë malli ta bësh prapa të punë? Po së mund të bëjmë atë punë ta që jam prapë të ashtu. Jo, marshallah, ju ecnit, lëviznit, ishit i zoti vetes. Po ati, po. Në qytet të gjithë përshëndesin dhe respektojnë, teksa emrin e ti, e kanë sugjeruar edhe për të marrë titullin qytetar nderi. Titull që në fakt banorët e Koplikut ja kanë dhënë prej dekadash me zemër.